Personazh që ka shumë dekada në aktrim. Aktrimi është ndoshta motivi kryesor, ndoshta është ai burimi i energjisë. Dhe jetonin sepse nuk ju kishin tregu që ata nuk e kanë familjen, ose kanë vdekur, ose kanë masakru, ose janë të zhduk. Kthy ka dashunia, sepse ishin mush me urrejtje, ishin mush me gjak, ishin mush me pezm. Kem punu me to mas një muj dite ka folë. E ka humë të folën gjatë ofenzivës. Unë të them ka herë, ama bashkë të kurgjo s'kemi bo. Krejt çka flasim është e tepërt. Patriotizmi më i madh në jetë është puna. E kom plesu artin shqiptar, të artin skenik, në ato vende ku as kujt mendja, as më u marrë ndoshta me krejt diplomacitë botnore, kish me qenë shumë vështirë me depërtu.